Ky është ditari orës 13 në A2 dhe pas pak do të ndiqni. Opozita zhvilloi protestën e 10 kombëtare, Lulzim Basha e quajti 30 qershori një referendum kundër së keqes. Detyra më e madhe është t'ju japim shqiptarëve ndryshimin e vërtet, fundin e tranzicionit, Shqipërinë e lirive, mundësive dhe mirëqenies për të gjithë, deklaroi kreu i opozitës një ditë pas protestës. Për presidentin Meta, konflikti vetëm në Shqipëri është ai mes kryeministrit dhe shtetit të së drejtës, demokracisë dhe pluralizmit politik. Deklarata e kreut të shtetit vjen në një intervistë për Katimerinin, në një kohë kur majoranca votoi me 101 vota komisionin hetimor për shkarkimin e tij. Dita e dytë e marrjes në pyetje të kandidatëve për SPAK, sot radha e drejtuesës së prokurorisë së krimeve të rënda, Donika Prela. Ajo ende nuk e ka kaluar vetingun, por pretendon kreun e strukturës së posaçme të hetimit kundër zyrtarëve të lartë. Zonja dhe zotriu, përshëndes, por i takohemi në këtë transmetim të drejt për drejt me Ditarin orës 13. Në minutat rrëvim do të keni mundësi të informoheni edhe për të tjera tema nga aktualiteti si këto. Kriza politike sjell rënje të besimit në ekonomi. Sipas raportit të Bankës së Shqipërisë, familjet shqiptare e bazojnë këtë pesimizëm tek të ardhurat që sigurojnë, ndërsa biznesi tek kontratat porositëse në rënje dhe gjendja financiare në përkeqësim. Ambasadori britanik në SBA tensionon marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Londrës. Presidenti amerikan Trump tha se nuk do të bashkëpunojë më me diplomatin, por Theresa May dhe ambasadorit mbështetjen e plotë të qeverisë britanike. Shkëndia nis sot në mbrëmje aventurën në Champions League. Kampionët e Maqedonisë së Veriut do të sfidojnë skuadrën estoneze të Kaljus. Zbresin në fushë sot edhe kampionët e Kosovës, Feronikeli, për përballjen me The New Saints, klubi kampion i Walesit. Të nderuar shikues, me zhvillimet e minutave të fundit nga aktualiteti politik në vend, e nisim edhe këtë hapësirë informative të orës 13. Kryesuesja e misionit të vëzhguesve për procesin e votimit në 30 qershor shkoi në mesditë në zyrën e Lulzim Bashës. Takimi i Audrey Glover me kreun e opozitës vjen pak ditë pas së dielës së votimit, ndërkohë që opozita ka mbajtur edhe protestën pasore të radhës. Klementina Cenkollari ndodhet në Selim Blu dhe sot e mirpresim në një komunikim të drejt për drejt në ditarin e drekës tu në A2. Klementina, takimi i zonjës Glover me Bashën është i posaçëm apo kryevëzhguesja tashmë po takon përfaqësuesit e shtetit dhe politikës në një tur tjetër që ndodh pas votimeve të së dielës së 30 qershorit? Po, Alba, takimi që zonja Glover pati me zotin Basha vjen në fund të javës qëndrimit të saj pikërisht këtu në kryeqytet, pasi ajo do të largohet për këtë të premte dhe mbetet për të parë nëse do të ketë edhe takime të tjera, por ajo çfarë mund të vihet në duke është se ky është takimi i dytë brenda pak ditësh që zonja Glover zhvillon me kreun e Partisë Demokratike me zotin Lulzim Basha. Në të dy rastet takimet kanë qenë prej 60 minutash dhe pas ti nuk ka pasur një komunikim me gazetarët as nga zonja Glover dhe as nga lideri i Partisë Demokratike nga zoti Lulzim Basha, i cili në fakt pati vetëm një përshëndetje të shkurtër për gazetarët pasi ka përcjell zonjën Glover, duke le të themi hedhur dhe batuta, duke u drejtuar gazetarëve se temperaturat kanë rënë, por do të ringrihen përsëri. Nuk dihet pak se çfarë ka kuptuar zoti Lulzim Basha me këtë, por ky ka qenë komenti vetëm që ai ka bërë me gazetarët. Mendohet se në qendër të diskutimit që zoti Basha pati me zonjën Glover kanë qenë pikërisht vënia në duke e shqetësimeve që Partia Demokratike ka bërë publike që nga data 30 qershor për procesin që ajo konsideron nul dhe fars, që janë pikërisht denoncimet për manipulim të zgjedhjeve, për rritje fiktive të numrit të votuesve dhe për shitblerje të votave. Kujtojmë rastet që ka denoncuar Partia Demokratike ditën e 30 qershorit në Fier, por edhe këtu në kryeqytet.
Klementina, ndërkohë, raporti përfundimtar për procesin që sapo kaluam do të dalë pas 2 muajsh. A kemi ndërkohë ndonjë të dhënë edhe përcjell edhe një herë në vëmendje konstatimet kryesore të Odir në deklaratën që erdhi më njëherë pas ditës së zgjedhjeve, konstatime të cilat opozita atë ditë në fakt i duar trokiti? Po, Alba, kujtoj zonjën Glover, e cila tha se do duhet të presim pikërisht raportin final, i cili ju me të drejtë tha që del pas 2 muajsh, për të certifikuar nëse këto kanë qenë në zgjedhje me standarde ose jo. Dhe po në këtë raport do të marrim një përgjigje më të gjerë, thot zonja Glover, nëse këto mund konsiderohen zgjedhje apo votime. Ajo çfarë nënvizoi zonja Glover në prezantimin e raportit para prak ishte presioni që ju bë votuesve nga të dyja palët në 30 qershor, nga njëra anë qeveria që kërkojnë pjesëmarrje masive dhe i kërkoi qytetarëve të ishin aty, dhe nga ana tjetër opozita e cila bëri thirrje për braktisje të procesit. Por zonja Glover nënvizoi se zgjedhjet e 30 qershorit në kushtet e mungesës kryesore në kushtet e mungesës së partive kryesore të opozitës i kufizuan të drejtën qytetarëve për të zgjedhur, duke vënë në dukje se në më shumë se sa gjysmën e bashkive nuk pati asnjë kandidat. Po ashtu u vu në dukje fakti se opozita nuk pati mundësi që të kishte mbikëqyrësit e saj në PKZ. Po ashtu një element mjaft i rëndësishëm i raportit paraprak të OSB Odir ishte referuar dekretit të presidentit të Republikës, zotit Ilir Meta, i cili anulloi zgjedhjet e 30 qershorit dhe në raport thuhej qarta se i vetmi institucionin që mund të shprehej lidhur me dekretin e presidentit ishte vetëm gjykata kushtetuese. Klementina, ne të falenderojmë për këto informacione shtesë që sollet të përmbledhura nga selia e Partisë Demokratike edhe sot. Një protestë paqësore edhe kjo e Tet Korrikut e para pas procesit të votimit në 30 qershor. Të thirrur nga opozita e bashkuar, qytetarët u mblodhën në bulevardin kryesor të Tiranës mbrëm, në atë që numërohet tashmë si protesta e 10 kombëtare e opozitës. Lulzim Basha e quajti 30 qershori një referendum kundër të keqes, ndërkohë këmbgulja jon triumfoi, tha Basha, duke siguruar demokratët se përpjekjet e tyre nuk po shkojnë kot. Kryedemokrati përsëriti se kriza do të zgjidhet me parime dhe jo me pazare, por ai nënvizoi se shpëtimi nuk do të vijë nga jashtë pasi betejë është e opozitës. Ndjekim dhe kronikën e përgatitur nga dita e djeshme nga kolegu Indrit Maraku. Në protestën e 10 kombëtare, demokratët nxorën në shesh edhe 4 këmbshat. Para zyres së kryeministrit në bulevard u zhvilluan zgjedhje për largimin e tij. Fletët e votimit me vetëm një opsion, Ramaik, u vendosën në një kuti gjigante që mbante mbi shkrimin "Qendra e vjedhjeve". Këto vajzat forumit rinor ironizonin propagandën qeveritare, por kreativiteti duket si kishte dalë duarsh me këtë pankart, ku emri i shkruar gabimi Partisë Demokratike shkaktoi jo pak buzëqeshje. Lulzim Basha doli nga selia me një orë vonesë, ndërsa për herë të parë në bulevard e priste një foltore. Fjalët e para ja dedikoi 30 qershorit, për të cilin kishte garantuar mbështetësit e tij se nuk do të ndodhte. Me 30 qershor ne refuzuam të keqen, izoluam krimin, ndëshkuam korrupsionin. 30 qershori është një referendum kundër të keqes. Ramaik! Pas 4 muajsh protesta, Basha garantoi se asgjë nuk ka shkuar dëm. Këmbgulja jon, qëndresa jon, triumfoi. Këto përpjekje po sjellin ndryshimin e madh. Duke lexuar fjalimin që kishte përgatitur, falenderoi të gjithë ata që e kanë mbështetur. Frika ta mbyll gojën. Edi Rama do që ne jemi të bindur. Na do që të jemi të nështruar. Faleminderit opozitës së bashkuar. Një apel e kishte edhe për socialistët. Ju nuk jeni hajna. Ju nuk jeni kriminal, mos se lini partin tuaj në duart e krimit. Izolojeni Edi Ramën, shpëtoni partin tuaj, venderin tuaj. Kryedemokrati rikujtoi edhe një herë përgjimet e publikuara nga Gjermania Bild si tregues të arsyeve pse sipas tij duhet rrëzuar Edi Rama. Treguan se regjimi Rama është antipopullar dhe antikombëtar.
ky regjim duhet të rrezohet sa më parë, aq më mirë për Shqipërinë, Ramai. Përsëritjes se për të zgjidhur krizën nuk do të kërkoj pazar, por ndëshkim. Kriza duhet zgjidhet dhe do të zgjidhet me parime dhe jo me pazare. Kjo krizë do të zgjidhet duke I dhënë fund pa ndëshkueshmërisë ata që kanë sjell vendi në këtë pikë nuk do të dalin nga kriza si shpëtimtar, por si përgjegjës. Vetëm kjo e shpëton të ardhmen europiane të Shqipërisë, nxjerrja e politikanëve të lidhur me krimin para drejtësisë pavarur. Sfida për largimin e Ramës do të jetë gjatë, po kryedemokrati, ndërsa shpjegoi se zgjidhja nuk do të vijë nga jashtë. Shpëtimi nuk do të na vijë nga jashtë. Zgjidhja nuk vjen me magji. Punën nuk do të na e bëjnë tjerët. Padyshim në rrugën tonë do kemi ndihmën e miqve. Por betejë është e jona. Njësoj si e kaluara protesta e 10 kombëtare e opozitës ishte tërësisht e qetë. Ajo mbyll me një marshim drejt parlamentit për të kthyer më pas në selinë e PD-s, ku këtë herë nuk pati një mbledhje të opozitës së bashkuar. Ndërsa sot Lulzim Basha shprehu mirënjohje dhe falënderime për ata që u bashkuan asaj që kreu I opozitës, e quan betejë kombëtare për Shqipërinë si gjithë Europa. Detyra më e madhe, prioriteti numër 1 është t'u japim shqiptarëve ndryshimin e vërtet, fundin e tranzicionit, Shqipërinë e lirive, mundësive dhe mirëqenies për të gjithë, shkruan Basha në Facebook. Nga ana tjetër, mazhoranca vijon betejën me presidentin. Ajo ngriti komisionin hetimor ditën e djeshme për shkarkimin e tij. Kryeministri Rama përdori një gjuhë akuzuese dhe me nota fyese ndaj presidentit, duke paralajmëruar shkarkimin e tij përmes komisionit hetimor. Rama e përshkroi kreun e shtetit si një të sëmur dhe presidencën si tribun të lëvizjes tradhtare haxhiçamiliste. Ilir Meta tashmë është kthyer në armik. Edi Rama nuk e fsheu më këtë konsiderat për presidentin e Republikës kur I kërkoi deputetëve të tij dhe opozitar votën për të hetuar dhe shkarkuar kreun e shtetit. Ilir Meta duhet hetuar dhe ndëshkuar deri në fund nga ky kuvend. Ai sot është armiku I hapur I vetë kushtetutës së Shqipërisë. Nuk është më thjesht frymëzuesi I ofensivës destruktive kundër zgjedhjeve të drejtësisë. Ai sot është armiku I deklaruar I vetë Parlamentit të Shqipërisë. Sulmi ndaj presidentit ishte frontal. Mit Sokoli me rroba banjo sipas tij duhet ndërpres për gojimin e figurave historike dhe sulmin ndaj partnerëve amerikanë dhe të BE-s. Një kryetar shteti që parafituron veten si një vojokush me kravat mbi çatinë e ambasadës Bashkimit Evropian dhe që e imagjinon ambasadën amerikane si topin ku vendos gjoksin e tij prej Mit Sokoli me kostum banjoj. Në 40 minuta fjalim, u vu në dyshim dhe shëndeti mendori I Ilir Metës, arsye më shumë kjo për ta shkarkuar sipas kryeministrit, pas tentativave të parreshtura për të destabilizuar qeverinë. Përballë këtij burimi destabiliteti politik, institucional, rrezikshmërie shoqërore dhe komedie ndërkombëtare e ka shkelur kushtetutën më shumë se sa një herë. Pa llogaritur herët kur e ka fyer këtë parlament duke I quajtur ilegjitim apo kur e ka kërcënuar duke lënë kuptohet se edhe mund ta shpërndajë fare. Thirrjen për reflektim mes morisë akuzave, megjithatë kryeministri I huazoi presidentit. Me antidekretin e tij, ai nxiti përhapjen e dhunës në territoret e bashkive drejtuara nga opozita dhe frymëzoi aktet e vandalizmit ndaj infrastrukturës zgjedhore. Ai u kthye nga presidenti problematik I Shqipërisë në tribunin patetik të lëvizjes haxhiçamiliste kundër zgjedhjeve. Teksa akuzoi presidentin si nxitës të dhunës për periudhën që parapriu 30 qershorin, kryeministri theksoi se këto do të jenë të fundmit zgjedhje që menaxhohen nga administrata politike elektorale. Faleminderit zoti kryeministër.
E ndërkohë mazhoranca po e zauron hap pas hapi procedurat për shkarkimin e presidentit, më i fundit ishte dhe hapi për ngritjen e komisionit hetimor. Nga ana tjetër, kreu i shtetit u përgjigj duke publikuar në Facebook të foto të betimit të tij në kuvent si president i Republikës. Duke e quajtur atë si foton e jetës së tij, kreu i shtetit shkruan: "Shqipëria e para" në postimin e mëngjesit të sotëm në rrjetet sociale. Ndërkohë, në një intervistë dhënë po nga presidenti për Katimerinin grek, teksa pyetet për situatën politike në vend dhe rolin e tij, Meta shpreh: "Në Shqipëri sot ka vetëm një konflikt madhor. Është konflikti mes kryeministrit dhe shtetit të së drejtës, demokracisë dhe pluralizmit politik. Ky është nëna e të gjitha konflikteve të tjera." Meta thotë se ka qenë gjithmonë bashkëpunues me kryeministrin, institucionet shtetërore dhe aktorët politik. Për presidentin, për kryeministrin, për kryetarin e parlamentit, e derisa të vdes, ashtu do të ngelem socialist dhe social, por në ratë parë Shqipë. Ndërkohë, ne në studion e Ditarit jemi rikthyer me deputetin e Partisë Socialiste, zotin Adnor Shameti. Mirë se vini. Mirë se gjeta. Zoti Shameti, tashmë e gjithë betejë bëhet në emër të respektimit të Kushtetutës, si nga ana e mazhorancës qeverisë, ashtu edhe nga presidenti. Një betejë replikash politike e cila duket se nuk do të mbetet vetëm aty. Për respekt të kësaj flet presidenti, i cili edhe mëngjesin e sotëm publikoi foton e betimit të tij, duke u garantuar se nga ajo zyrë del në vitin 2021. Ka qenë një procedurë normale ajo e djeshme në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Tani gjithë opinioni publik është në dijenit nisjes dhe vazhdimit të procedurave parlamentare për shkarkimin e presidentit Republikës së Shqipërisë. Jemi në hapin e fundit të asaj që i takon Parlamentit Republikës së Shqipërisë. Procedura nisi me miratimin e një rezolute për fillimin e procedimit presidentit Republikës, apo si që quhet impeachment në gjuhën angleze. Ajo u miratua me 100 vota si kurse jeni ndjeni, ndërsa ditën e djeshme, pas përfundimit të procedurës nga Komisioni i Ligjeve, lidhur me vijimin e procedurave për shkarkimin e presidentit Republikës, është kaluar dhe raporti përkatës i Komisionit të Ligjeve, i cili ka qenë pas një ambiguitet në thelbin e vetë, ku kërkohet nga Parlamenti i Republikës ngritja e Komisionit hetimor për konstatimin përfundimtar të shkeljeve kushtetuese nga Presidenti i Republikës në ushtrimin e kompetencave të veta kushtetuese, dhe është miratuar dhe kjo hallkë e fundit që e kërkon kushtetuta dhe rregulloria e kuvendit në procedurën për shkarkimin e Presidentit të Republikës. I është hapur rruga ngritjes së këtij komisioni hetimor, i cili është i përbërë nga 9 antar, 5 nga maggioranca dhe 4 nga opozita. Afati i këtij komisioni hetimor lidhur me shkeljet kushtetuese të presidentit është afati 3 mujorsh, dhe jam i sigur që brenda muajit shtator ky komision do të ketë edhe një raport përfundimtar ku do të evidentoj edhe shkeljet flagrante të kryer nga presidenti i Republikës të Kushtetutës të Republikës së Shqipërisë, lidhur me dekretimin që i bëri datës zgjedhjeve në datën 30 qershor. Raporti i Komisionit të Ligjeve ka qenë shumë i detajuar dhe opinioni publik është ndjeni nga seanca e djeshme e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Zoti Shameti, po më garantoni se deri në muajin shtator raporti juaj i komisionit që tashmë e keni ngritur do të jetë i gatshëm, por a më garantoni do se në shtator do ta keni të gatshëm dhe për dhënë fjalën finale gjykatën kushtetuese, e cila është e domosdoshme në këtë proces të rëndësishëm? Unë jam shumë optimist që po, edhe në dalje të tjera publike e kam bërë të qartë që jemi në metrat e fundit të konstituimit të gjykatës kushtetuese. Parlamenti ka bërë gjitha detyrat e veta, KED-ja është operative, është funksionale, të gjithë personat që kanë shprehur interes për të bërë pjesë e gjykatës kushtetuese tashmë janë duke u shortlistuar nga ana e KED-s. Është në përfundim procesi i vettingut për disa nga aplikantët gjyqtar, sepse ka aplikantë që janë gjyqtar dhe aplikantë që janë jo gjyqtar. Për aplikantët gjyqtar, sikurse jeni ndjeni, vettingun e bën organet përkatëse të vettingut, ndërsa për aplikantët jo gjyqtar është KED-ja, por është e njëjtë procedura e analizimit dhe evidentimit të gjithë elementeve të shtyllave kryesore që bëhet për të gjithë aplikantët, si ata gjyqtar dhe ata jo gjyqtar. Kështu që jam besim plot që shumë shpejt me ditë do të kemi edhe listën përfundimtare, pasi për 3 vendet që i takojnë kuvendit dhe 3 vendet që i takojnë presidentit Republikës, KED-ja, pra Këshilli Emërimi dhe Drejtësi, do të bëjë një listë të shkurtuar me 3 emra dhe renditjen përkatëse, 1, 2, 3, si për treshen e kuvendit, ashtu dhe për treshen që i takon presidentit Republikës.
Dhe nëse brenda 30 ditëve, si kuvendi, ashtu dhe presidenti i Republikës, nuk disponojnë apo nuk arrin quorumin e nevojshëm që kërkon kushtetuta për treshen që i takon kuvendit të Republikës së Shqipërisë, atëherë ai që renditet i pari në listat përkatëse të renditura nga KED-ja është automatikisht fitues. Kështu që nuk ka më ngërçe apo moment bllokimi në ezaurimin e këtyre 6 vendeve. Dhe një është aktualisht në detyrë në gjykatën kushtetuese, kështu që bërja me 7 anëtarë të gjykatës kushtetuese brenda muajit shtator pa diskutim që e shikoj të mundur, është një realitet. Që ky ngësht të kalohet dhe për kuriozitetin më të madh të këtyre javëve, shkarkimin e mundshëm të presidentit të Republikës, ne do të marrim një përgjigje ose do të kemi një lëvizje para datave të rëndësishme, siç janë 13 tetori, për cilin tashmë pretendon për zgjedhje presidenti i Republikës, dhe 18 tetori, që gjithashtu është një prag tjetër i rëndësishëm për Shqipërinë. Unë besoj që brenda muajit shtator do të kemi një përgjigje të plotë, edhe ndoshta do të jetë kërkesa për shkarkimin e presidentit para çështjes që do të shqyrtojë gjykata kushtetuese. Nga ana tjetër, ka edhe kërkesa të tjera të depozituara në gjykatën kushtetuese që janë të parkuara atje, në thonjza. Edhe do të gjejnë zgjidhje si kërkesa për dekretimin apo zhdekretimin e ministrave, që është tashmë e regjistruar në gjykatën kushtetuese, sikurse edhe pretendime që kanë palët për procesin elektoral, në lidhje me faktin nëse ai dekreti i presidentit për të zhdekretuar datën e zgjedhjeve është kushtetues apo jo, megjithëse për mua në kuptimin formal juridik është e zgjidhur tashmë që në vendimin e gjykatës kushtetuese të parkuara mund të jenë qindra dosje, siç thoni edhe ju, edhe çështje megjithatë, a do të jetë prioriteti gjykatës kushtetuese çështja e shkarkimit të presidentit të Republikës? Donse nxitoni para kësaj date që presidenti tashmë e vë si një datë të mundshme ose datë definitive sipas tij për zgjedhje? Ne nuk kemi asnjë ngutë në përcaktimin e datave apo kalendarit. Do të zbatohet ajo që u miratua dje në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, që ky komisioni hetimor që do të verifikojë shkeljet kushtetuese të presidentit në veprimtarinë e vet të këtyre kohëve të fundit, e ka afatin 3 mujor dhe brenda këtij afati 3 mujor që përkon me muajin shtator, besoj patjetër do të kemi raportin përfundimtar të këtij komisioni. Megjithatë, nëse gjykata kushtetuese është në formim e sipër dhe deri në shtator do ta kemi të finalizuar, duke zgjidhur dhe këtë ngërç që lë pezull shumë çështje të tjera, duket se edhe ose Beodir na ka rikujtuar se edhe për rezultatin e zgjedhjeve të 30 qershorit që mbeten polemik dhe shumë të diskutueshme, do të jap një përgjigje kjo gjykatë. Duke na treguar për blefshmërinë ose jo të tyre. Nuk është tamam kështu, ose Beodir ka thënë që ne njohim institucionet shqiptare dhe vlerësimi të gjithë këtyre elementeve i takon institucioneve shqiptare. Nga ana tjetër, ose Beodir bën raporte periodike, të cilat ne i kemi marrë në analizë të plotë në Komisionin për Reformën Zgjedhore, i cili ka 2 vite që ka qenë efektiv. Medaljen e opozitës nga kuvendi dhe djegjen e mandate është riformatuar dhe ka qenë një vendim tjetër i Kuvendit të Republikës së Shqipërisë, i cili nga njëra anë ka bërë opozitën parlamentare, opozitën e re, pjesë të këtij komisioni dhe nga ana tjetër i ka dhënë statusin e vëzhguesit, po me të drejta të veçanta dhe deri tek ajo e vendosjes vetos, edhe atyre që do interpretime të ndryshme, megjithatë përveç raportit parapraktë ose Beodiri ishte edhe zoti Palmer, i cili njihte vetëm gjykatën kushtetuese në konceptin e tij për dhënë një përgjigje përfundimtare për certifikimin e zgjedhjeve. Të gjitha palët mund t'i drejtohen gjykatës kushtetuese dhe është kjo e fundit ajo që me vendim të arsyetuar analizon kërkimet e këtyre palëve në proces. Të presim ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe pastaj gjithkush është në zbatim të ligjit organik për gjykatën kushtetuese. Dhe asaj që përcakton Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë mund t'i drejtohen të kenë kërkime të natyrave të ndryshme, të cilat do të gjejnë zgjidhje dhe analizë të plot me vendimarrjen e kësaj gjykate. Zoti Shameti, unë ju falenderoj që ishit sot këtu. Faleminderit juve. Ne shkëputemi për pak minuta dhe rikthehemi me të ftuarin e radhës vetëm pas pak. Diskutimin për të rejat e fundit nga politika do të avjojmë në studion e Ditarit me zotin Anton Palushi, kryeredaktorin e gazetës Mapo. Mirë se erdhët. Zoti Palushi, u rikthye opozita shqiptare dhe pas 30 qershorit sërish në rrugë me të njëjtën natyrë aksioni, megjithatë me një protestë paqësore. Kjo e djeshmja e 8 korrikut. Çfarë ju bëri më shumë përshtypje nga gjithë protesta si organizim, megjithatë edhe nga adresimi i zotit Basha para njerëzve që e mbështetën edhe dje? Fillimisht të ndalem të protesta, domethënë të nevoja për të pasur një protestë pas 30 qershorit. Ka 3 momente pse opozitës ose pse Lulzim Bashës i duhet të dilte në shesh paktën një javë ose disa ditë pas protestës 30 qershorit. E para sepse kriza vazhdon të jetë aty, domethënë, në mos është thelluar ose jashtuar element asaj, por vazhdon të jetë e pranishme.
E dyta sepse kemi pasur zgjedhje të cilat nga palët janë interpretuar si një referendum dhe opozita ka mendimin e saj të cilun në mbështes se mos pjesëmarrja ose bojkoti masiv i këtyre zgjedhjeve, këtyre votimeve ishte një lajm i mirë për të ose një mbështetje për të. Dhe e treta sepse është gjithmonë e nevojshme në kohët e sotme kur komunikimi është kaq i pranishëm, media është gjithmonë shumë agresive dhe e ka shumë të nevojshme të shoh liderët aty që opozita të jetë e pranishme me një aksion të saj. Në këtë kuadër them se edhe gjitha mesazhet që përcolli dje zoti Lulzim Basha ishin pak a shumë të kësaj linje ose në këtë vijë. Në këtë vijë. Ndërkohë, nga 8 qershori deri ditën e djeshme në 8 korrik, duket se protagonist në aksionin për largimin e kryeministrit të vendit nuk është tashmë vetëm zoti Basha ose zonja Kryemadhi, liderët e tjerë të partive opozitare, është bashkuar edhe presidenti i Republikës, i cili presupozohet qëndronte mbi palët. Si komentoni zhvillimet e fundit, qëndrimet e tij, deklaratat që kanë qenë të bujshme dhe të shumta? Tani, Mela ka qenë aktor i kësaj historie, domethënë pavarësisht se këto ditë është më agresiv ose është më i pranishëm në media. Për mua aktori kryesor ose aktori kryesor i opozitës vazhdon të mbetet zoti Lulzim Basha. Pse e them këtë? Sepse si thua fokusi i gjithë veprimtarisë të tij politike ose gjithë zhvillimeve politike të kësaj kohe është shumë më i gjerë se fokusi i asaj që aplikon zoti president. Domethënë, nëse zoti Meta po ndalet shumë tek historia e reformës në drejtësi ose tek elementë reformës në drejtësi, zoti Basha flet për një gjë edhe më të madhe, për zgjedhjet, për faktin që gjitha pushtetet po bien në një dorë, media është në rrezik, domethënë jo se zoti president, zoti Meta nuk i thotë të gjëra, por është dukshëm shqetësimi i kryesor është reforma në drejtësi, fakti që një aktor i rëndësishëm i huaj si miliarderi Soros ka ndikuar tek kjo reformë për të rënë në duart e kryeministit Edi Rama, domethënë ai ka, si thosh, fokusi i tij është pak më i ngushtë dhe për mua nuk është se është në sytë e ndërkombëtarëve shqiptarëve është aktor, domethënë, i cili po luan një lojë, por një lojë pak me porta më të vogla, i themi ne, me porta. Megjithatë, duke qenë e tillë betejë politike e këtij momenti me këto struktura dhe këta figurant, a duket sikur legjitimohet ose i japim të drejtë në një moment kryeministit Rama, i cili thoshte se protestat nuk janë të njerëzve, nuk janë protestuesve, por të vetë figurave politike? Është një pyetje shumë interesante ta shohësh nga kjo pikpamje. Megjithatë, Alba, duhet kemi parasysh një gjë. Ne bëm një palë votime, një palë zgjedhje. Cili ishte kuptimi i atyre zgjedhjeve? Domethënë, majoranca ose Edi Rama na dërgoi deri atyre zgjedhjeve për ta thënë që ky është një referendum, pavarësisht se tani thotë që jo, kishte njerëz që nuk dolën për shkak të faktit që kishte një dekret ose u intimiduan nga opozita. Domethënë, ishte një votim që për t'u lexuar, rezultatet e tij janë për t'u lexuar. Shifni atë që po ndodh në Greqi. Domethënë, zgjedhjet parlamentare europiane u bën, mesazhi u lexua nga zoti Tsipras, shkoi vendi drejt zgjedhjeve parlamentare, ai humbi zgjedhjet dhe u largua. Domethënë, këto votime, këto fiks ideal. Dhe domethënë, këto zgjedhje janë bërë, votimet e të qershorit ishin për t'u lexuar nga dikush dhe në këtë rast nga majoranca. Unë nuk kam parë, domethënë, të paktën zëra racional, nuk kam parë media të huaj, gazetë të huaja që thotë që rezultati ose mos pjesëmarrja e këtyre zgjedhjeve ishte një lajm i mirë për kryeministin Edi Rama. Domethënë ishte lajm i keq. Domethënë ky ne duhet të shkojmë tek ajo pikë që kryeministi duhet ta lexojë këtë mesazh, domethënë dhe ta dërgojë vendin drejt zgjedhjeve të parakohshme ose se s'mund të rri si zoti Tsipras, i cili nuk pranoi të rri kryeministri pa mbështetjen e, si thua, të grekëve. Dhe ky votim, domethënë ishte referendum, apo pranohet si referendum sepse ne nuk e pam kryeministin të bëte fushat, si thua, lokale ose të merrej me procese bashkiakësh ose të tjerë. Domethënë me politikën e gjerë. Dhe në këtë kushte ne kemi një referendum i cili edhe si referendum është i manipuluar në pikpamjen time ose në pikpamjen e shumë njerëzve. E kam fjalën për shifrat. Kështu që ti duhet lexosh atë mesazh. Nëse nuk lexon mesazhin, pastaj ky është problemi i madh. Megjithatë, kemi zëra nga majoranca por në këtë studio që thonë se gara nuk ka qenë tek kandidatët, tek platformat, por vetëm tek ecuria, mbarvajtja e rregullt të këtij procesi dhe këtë e quaj sot një rezultat. Megjithatë, sot kanë 60 bashki ose më saktë 61 sepse edhe Mega mund përllogaritet si e Partisë Socialiste. Nga ana tjetër, kjo lloj fitore absolute për cilën kemi detyruar të flasim këto ditë, a mund të quhet fitore mirëfilli për Edi Ramën apo kjo mund ta dobësoj këtë pushtet absolut të tij? Shumë e vështirë të gjykosh se si është Edi Rama këtë fitore. Domethënë do të jesh brenda rrethit të tij të ngushtë dhe ta dish, domethënë, mendimin personal të zotit Edi Rama. Nga ajo që shohim, ai domethënë po vazhdon revanshin e tij. Nuk shohim domethënë që të jetë, si thua, më i përulur. Të paktën përkligjet e asaj që quhet paketa antishpifje për mua janë një alarm i madh. Domethënë ai po vazhdon në stilin e tij, domethënë kalimi i këtyre përkligjeve
përmiratim përkundër përkundër faktit që ndërkombëtarët ose organizatat ndërkombëtare janë të alarmuar për situatën e medias në Shqipëri, tregon që ai nuk është se duke i lexuar mirë këto mesazhe që i kanë ardhur ose nga populli ose si thosh nga organizatat ndërkombëtare ose nga media ose nga shoqëritë civile e tjera. Pra domethënë është duke marrëshuar drejt saj, drejt si thosh drejt konsolidimit të pushtetit ose ndërmarrjes pusteteve dhe nga ana tjetër kjo nga pikpamja demokratike tregon dobësinë ti, nuk është tregon se forcim, por do duhet kohë ta shohim deri ku do shkojë, domethënë deri ku do shkojë gjithë kjo gjë. Megjithatë, nga ana tjetër një gjë ka qenë e qartë. Faktori ndërkombëtar ka qenë i pozicionuar pro mbajtjes së zgjedhjeve të 30 qershorit, të paktën për pjesën e realizimit të procesit teknik. Si mund ta quajmë pozicionimin e tyre pas këtij 30 qershori, sidomos pas samitit të BE-s dhe Ballkanit Perëndimor i cili u mbajt në Poloni? A morëm ndonjë mesazh që mund të shprehte suport, mbështetje? Më vjen mirë që nisni nga samiti i Polonisë sepse ishte një tregues për paktën se thosh sinjale ose shenja për treguar që na tregojnë në një farë mënyrë nëse kryeministri shqiptar vazhdon të jetë ai Benjamini i preferuar i Berlinit ose i Brukselit, dhe nga ky samit ne pam që nuk është se është i preferuar as i Berlinit as i Brukselit, dhe në përgjithësi nuk është ai dikush Nuk është më. Dhe pavarësisht kësaj ne duhet kemi parasysh një gjë, mbështetja ndërkombëtare nuk është mbështetje që e tipit nëse dikush thotë vazhdo me këtë lloj zgjedhjesh dhe kjo është një mbështetje për kryeministin Edi Rama, sepse e prapë do t'i rikthejmë medjave gjermane ose medjave tuaja. Këto zgjedhje kanë qenë goditje për shpresat e Shqipërisë që marrim statusin e vendit, të hapim negociatat në tetor. Kështu që nga ky pikpamje si mund ta lexosh si mbështetje një gjë tillë kur në tetor edhe vetë Kancelaria Merkel ishte shumë e rezervuar për të thënë që Shqipëria do marrë një sinjal pozitiv, ndërkohë që për Maqedoninë deklaroi të kundërtën që ajo ka shanse më të mëdha për të marrë nisjen e negociatave. Kështu që domethënë ata i kanë kërkuar mazhorancës që gjërat vazhdojnë brenda sistemit ose brenda institucioneve, domethënë vazhdojnë zgjedhjet, por nga ana tjetër nuk do ja pranojnë këto zgjedhje, nuk besoj se do pranojnë që faktin që këto zgjedhje të cilat edhe pa opozitën ishin sërish për mua skandaloze të quhen si zgjedhje të një vendi kandidat. Dhe sërish edhe nga Polonia nuk morëm një deadline ose një sinjal pozitiv për përgjigjen e rëndësishme të tetorit. Edhe nuk do e marrim këtë zgjedhje. A është kjo një tregues dhe a duhet faturuar e gjitha kjo mbisjelljen e opozitës javët dhe muajt e fundit? E kam thënë edhe një herë, nuk merret kush shumë me historinë, domethënë pse në Poznan bën përshtypje fakti se si sillet kryeministri shqiptar, domethënë bën përshtypje mënyra se si e trajtojnë të tjerë, sepse ai përfaqëson imazhin shqiptar. Domethënë Shqipëria është qeverisja e saj. Vërtet ka element opozita, ka element media e tjerë, domethënë janë element shumë periferik. Domethënë Shqipëria është Edi Rama në sytë e tuajve. Aty e shohin të përfaqësuar. Ne domethënë e shohim si një ndeshje futbolli, domethënë Shqipëria është përballë Gjermanisë, Polonisë e tjerë, domethënë dhe ai është imazhi i shqiptarëve. Dhe nga kjo gjë nuk mund të them që domethënë ai si thosh u përfaqësua me një imazh të mirë ose me një imazh pozitiv. Kështu që nuk ka as deadline me këtë lloj zgjedhje, nuk do ketë deadline, domethënë kjo është fakti kryer. Domethënë edhe sikur Gjermania ose CDU-ja që ata e përmendin shpesh, domethënë edhe e përmendin sikur CDU-ja është një faktor periferik, domethënë ndërkohë që CDU-ja është partia më e rëndësishme sot në Europë, domethënë ose sikur ai të jetë dakord. Prapë do kemi pengesën tjetër që është presidenti francez Emmanuel Macron, i cili është aktori më i rëndësishëm në Europë. Pastaj edhe sikur këta të jenë dakord, prapë do kemi problemin e Hollandës, e cila është shteti më i rëndësishëm nga pikpamja e financimit të Bashkimit Evropian, që vjen të mbetet skeptike. Dhe gjithë problemi është se Shqipëria domethënë kam frikë, domethënë kjo situatë na dërgoi në një pikë goxha të rrezikshme në një plan ndërkombëtar. Pse e them këtë? Deri tani është folur shumë për rrezikun që Shqipëria mund të bjerë në ndikimin e Turqisë ose të Rusisë dhe të Kinës e tjerë. Por frika më e madhe në Bruksel që ndjet të ditë edhe nga mediat e huaja është se pasi Maqedonia të marrë ditën e jeshile, do ngelet vetëm Shqipëria, Bosnia dhe Kosova të vendet më si thua më të izoluar. Dhe kjo do krijojë patjetër një paragjykim që vendet muslimane si thua nuk po përparojnë dot me reformat ose si thua po izolohen ose qëllimisht ose jo, po domethënë ky paragjykim është më i rrezikshëm nga gjithë paragjykimet e tjera ku mund ta ketë dërguar qeverisë Shqipërinë dikush tjetër. Dhe ironia është më e madhe se domethënë kjo situata anadollake e Shqipërisë, domethënë kjo prapambetje ku Shqipërinë e përkalon Maqedonia, Serbia, Malizi, domethënë e krijon një i cili duhet që ka shumë ka të tendencën për të thënë që nuk jam anadollake, domethënë po ka elemente anadollake në Shqipëri, domethënë përdor terma Kazani, Filxhani, Tenxheria, etj, tepsia, domethënë dhe
si thosh, anadollak në sytë e botës kam frikë për na bën personi që na hiqet si më anti-anadollaku. Sigurisht dhe duket sikur fatura dhe të gjitha pasojat shkojnë në drejtim të qytetarëve, por nga ana tjetër edhe gjithë klasës politike pa bërë diferencime. Po, duhet të them edhe një gjë, Albert, ndeshja për ta mbyllur. Janë dhënë gjitha sinjalet e mundshme politike. Domethënë, opozita ka bërë protesta të dhunshme, ka bërë protesta paqësorë, ka bërë protesta masive, është dhënë sinjali me anë të zgjedhjeve. Tani është kohë që të reflektojmë. Nëse nuk reflektojmë, domethënë i pari kryeministri për të hapur rrugën për të shkuar Shqipërinë së paku drejt zgjedhjeve të përgjithshme parlamentare, kam frikë se do shohim scenare shumë të këqij, sepse duhet citoj këtu një shprehje të John Kennedy, i cili thotë nëse dikush bllokon si thosh revolucionin paqësor, ai në mënyrë pashmangshme i ka hapur rrugën revolucionit të dhunshëm. Domethënë kjo është e gjitha. Duke njohur natyrën dhe sjelljen politike të kryeministrit në këto vite, a duhet presim reflektim? Apo mbetet një përgjigje e vështirë? Është shumë e vështirë të japësh një përgjigje në këtë situatë. Kam frikë, thash, sinjalet nuk më duken shumë pozitive, por ndoshta do të shkoj kështu si do shkoj, por të paktën në planin ndërkombëtar Shqipëria domethënë ka ngjecur. Politika mbetet e paparashikueshme. Do ta them edhe një gjë tjetër, ka dhe shumë sinjale negative nga mënyra se si po ecën ekonomia shqiptare dhe ndoshta ky ndryshim i nevojshëm do t'i bëjë mirë edhe ekonomisë shqiptare, do jap një kolp sepse vërtet ekonomia është në gjendje shumë të rëndë, dhënat janë shumë depresionuese, kështu që një ndryshim kursi ndoshta do i bëjë mirë edhe ekonomisë, do i bëjë mirë edhe shoqërisë dhe politikës së gjithave në përgjithësi. Është një tregues shumë i rëndësishëm. Zoti Palushi, unë ju falenderoj për analizën që sollët sot në studio. Ju falenderoj juve. Konfliktualiteti mes qeverisë dhe presidencës është vënë re edhe në politikën e jashtme të Shqipërisë. Dy institucione shqiptare, Presidenti i Republikës dhe Ministria e Jashtme, nuk janë shfaqur të unifikuar në raport me pjesëmarrjen në samitin e procesit të bashkëpunimit të Europës Juglindore që po zhvillohet në Bosnjë. Presidenti Ilir Meta ka udhëtuar drejt Bosnjë-Hercegovinës për të marrë pjesë në samit, teksa ministri i Jashtëm në detyrë, Gen Cakaj, anuloi pjesëmarrjen në shenjë solidariteti me Kosovën. Shkak ishte bërë trajtimi pa barabartë, autoriteteve të Prishtinës nga organizatorët, por duket se ky qëndrim i qeverisë së Shqipërisë nuk ka gjetur në një mendje dhe presidentin e Republikës Ilir Metën, i cili mbajti edhe një fjalim gjatë këtij samiti. Homologu i tij i Kosovës, presidenti Hashim Thaçi, kishte njoftuar se ishte ftuar të merrte pjesë në samit me një shënim shpjegues pranë emrit të Kosovës, në dallim nga shtetet e tjera. Kosova refuzoi ftesën dhe të njëjtën gjë bëri edhe qeveria e Shqipërisë, por jo presidenti i saj. Ndërkohë, vion marrja në pyetje e kandidatëve për SPAK, sot përpara Këshillit të Lartë të Prokurorisë është edhe drejtuesja e krimeve të rënda, Donika Prela. Edhe pse ende nuk e ka kaluar fazën e vetingut, Prela pretendon kreun e strukturës së posaçme të hetimit që pritet të ngrihet deri në shtator. Ndërkohë, një ditë më parë, seanca e marrjes në pyetje u zhvillua për 4 prokurorë. Në praninë e ndërkombëtarëve, me anë të pikëzimit dhe anës profesionale, ky këshill do të përzgjedh 15 nga 22 kandidatët në garë. Dy ngjarje të rënda kanë tronditur Korçën brenda disa orëve. Mbrëmjen e së hënës u gjeti vrarë në banesën e tij emigranti nga SBA Gramoz Nako, ndërsa në orët e para të mëngjesit sot ka vrarë veten brenda banesës së tij kunati i viktimës, 71 vjeçari Safedin Zenellari. Ky i fundit i dha fund jetës kur policia shkoi ta merrte për ta shoqëruar në komisariat, pasi kishte dyshime se ishte implikuar në vrasjen e kunatit të tij. Duket se vrasja e emigrantit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 57 vjeçarit Gramoz Nako, mbrëmjen e së hënës në qytetin e Korçës, është mbyllur me një tjetër ngjarje të rëndë, por kësaj radhe me një vetvrasje. Mëngjesin e së martës, policia ka gjetur të vetvrarë me armëzjarri në banesën e tij 71 vjeçarin Safedin Zenellari, që është burri i motrës së viktimës Gramoz Nakos. Akti i vetvrasjes ka ndodhur kur policia shkoi në banesën e Zenellarit për ta marrë në pyetje, pasi dyshoi se implikuar në vrasjen e kunatit të tij një natë më parë. Por 71 vjeçari nuk ka duruar të japë sqarime para grupit hetimor për këtë ngjarje, duke i dhënë fund jetës nëpërmjet vetvrasjes. Ndërhyrja e policisë, edhe pse e shpejt, duket se nuk e ka mbajtur dot në jetë të moshuarin. Ky akt duket se ka përforcuar akoma më shumë dyshimet e policisë se emigranti Gramoz Nako mund të jetë vrarë nga kunati i tij Safedin Zenellari, i cili vrau veten para në duart e policisë dhe pa sqaruar pozicionin e tij. Gjithsesi, grupi hetimor po vijon hetimet me pyetjen e familjarëve të tjerë, për të kuptuar mbi motivet e këtyre dy ngjarjeve të rënda që tronditën qytetin uglindor të Korçës brenda disa orëve. Paraprakisht dyshohet se mes dy viktimave
mund ketë patur konflikte për çështje pronësie. Sërish në rënje besimi në ekonomi duke reflektuar krizën politike dhe ekonomike që po kalon vendi. Në anketën e fundit të Bankës së Shqipërisë, sipërmarrjet në sektorin e industrisë dhe konsumatorët janë shfaqur më pesimistët. Familjet shqiptare e bazojnë këtë pesimizëm tek të ardhurat që sigurojnë, ndërsa biznesi te kontratat porosice në rënje dhe gjendja financiare në përkeqësim. Besimi i biznesit dhe konsumatorëve në ekonominë e vendit ka rënë, duke i bërë ata më pesimistë dhe pasigurt për të shpenzuar. Sipas të dhënave të Bankës së Shqipërisë, treguesi ndjesisë ekonomike ra me 0.7 pikë gjatë 3 mujorit të dytë të vitit, duke reflektuar situatën e tensionuar politike dhe ecurinë e përgjithshme të dobët të ekonomisë. Besimi tek tregtarët duket se është i lidhur me atë të konsumatorëve, të dy paraqiten në rënje, edhe pse më e theksuar tek individët. Tregtia është aktualisht i vetmi sektori i sipërmarrjes që këtë treguese ka nënt mesatare historike për shkak të ecurisë së dobët të biznesit, ndërsa konsumatorët e lidhin rënien e besimit me gjendjen financiare, që e vlerësojnë të përkeqësuar së bashku me pritshmëritë për të ardhmen. Besimi është, po dobët, duket që dobët, megjithëse besimi është. Po kurseni, po shpenzoni gjatë kësaj periudhe? Si 30 vitet e fundit. Vallaj me sforcime me llogarisht ajo. Patjetër mo shpenzimet shqiptare aty janë. Po jo se po shpenzoj, po edhe për kursioja. Sektori i industrisë ku bazohet pjesa më e madhe e eksporteve shqiptare ka humbjen më të madhe të besimit për shkak të rënies së prodhimit dhe të kontratave porosice. Ndërkohë pavarësisht bumit të lejeve, edhe sektori i ndërtimit është më pesimist, pasojë e gjendjes financiare, uljes së punësimit dhe kontratave porosice. Ndër sipërmarrjet përjashtim bën vetëm sektori i shërbimeve, me besim në rritje për të dytin 3 mujor radhazi. Kërkesa dhe ecuria e biznesit ka qenë më e mirë për këto ndërmarrje, pavarësisht krijimit të më pak vendeve të reja të punës dhe gjendjes financiare më të dobët. Europol në bashkëpunim me policitë e 33 shteteve të ndryshme, përfshirë dhe Shqipërinë, zhvillua një mega operacion antidoping. 234 persona përfunduan në pranga, ndërsa rreth 1000 vet u hetuan. Europol njofton se gjatë operacionit të quajtur Viribus u shkatruan 17 grupe të organizuara kriminale dhe 9 laborator të ndryshëm që prodhonin substanca të paligjshme dopingu. Gjithashtu bëhet me dije sekuestrimin e 24 tonëve me steroide të paligjshme. Gjithashtu, klientët kryesor të bandave kriminale ishin kryesisht fanatikët e palestrave, bodybuilderat, atletët, por edhe kafshët që përdoreshin për kompeticione sportive. Substancat mund të shkaktonin dëme serioze për shëndetin. Ambasadori britanik në SBA ka tensionuar marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Londrës. Presidenti amerikan tha se nuk do të bashkëpunojë më me diplomatin i cili e kishte quajtur të paaftë administratën Trump. Por Theresa May theksoi se ambasadori ka mbështetjen e plotë të qeverisë britanike. Qeveria britanike i shprehu mbështetjen e plotë ambasadorit të vet në Shtetet e Bashkuara, pavarësisht deklaratës së Trump se nuk do të bashkëpunojnë më me të. Presidenti amerikan reagoi pasi emailjet e publikuara të Sir Kim Darroch zbuluan se ky fundit e kishte cilësuar të paaftë administratën Trump. Në një seri postimesh në Twitter, kreu i shtëpisë së bardhë tha se nuk do të kishin më lidhje me ambasadorin dhe kritikoi gjithashtu mënyrën se si Theresa May kishte menaxhuar Brexit. Çfarë rrëmuje shkaktuan Theresa May dhe përfaqësuesi i saj, i thashte si duhej të vepronte, por ajo vazhdoi me mënyrën e saj. Lajmi mirë është se Britania e Madhe do të ketë së shpejti një kryeministër të ri. Downing Street e cilësoi rrjedhin e informacionit si të pafat dhe tha se Britania e Madhe dhe Shtetet e Bashkuara kishin ende një marrëdhënie të qëndrueshme dhe të veçantë, por një zëdhënës i qeverisë u kujdes të theksonte se ambasadori duhet të jetë në gjendje të japë vlerësimet e tij të ndershme lidhur me politikën e vendit ku punon dhe se kryeministria e mbështeste plotësisht. Më herët Downing Street ishte shprehur se May nuk ishte në një mendje me konstatimet e Sir Kim Darroch, por se kishte besim të plotë tek ai. Korrespondenca konfidenciale e ambasadorit britanik u publikua tek Daily Mail të dielën. Aty përfshiheshin një sër kritikash ndaj Trump dhe administratës së tij. Adrenalin dhe spektakël në Pamplona të Spanjës, ku si çdo vit do zhvillohet edhe këtë herë vrapimi i famshëm i demave. Disa persona kanë mbetur të plagosur në ditët e para të festivalit, por kjo nuk e ka ulur pjesëmarrjen.
Si çdo vit imazhet impresionuese të festës së San Firminos në Pamplona të Spanjës po bëjnë xhiron e botës. Adrenalina është kryefjala e festivalit 8 ditor të vrapimit të demave. Dy persona mbeten të plagosur në ditën e tretë të festivalit që zhvillohet në nder të mbrojtësit të qytetit. Demat ndjekin një turm njerëzish me veshje të bardha dhe shami të kuqe, përgjatë 875 metrave në rrugica të ngushta, para se të mbyllin vrapin në arenën ku zhvillohet ndeshja. Ishte shumë shpejt, demat qëndronin të bashkuar, çka ishte diçka e mirë, më pëlqeu. Vërtet shumë bukur. Është hera e dytë që vrapoj këtu në Pamplona dhe mund të them se adrenalina është e jashtëzakonshme. Në garën e së martës demit më të shpejt ju deshën vetëm 2 minuta e 13 sekonda për të përshkuar 875 metrat. Shumë shpesh pjesëmarrësit lëndohen, por që prej 2009-s nuk ka pasur viktima. Mijëra turistë dyndin Pamplonën gjatë ditëve të festivalit, ndërsa vendasit rreshtohen në rrugë dhe dritare. Ne shohim edhe një herë titujt kryesor të kësaj hapësire. Opozita zhvilloi protestën e 10 kombëtare, Lulzim Basha e quajti 30 qershorin një referendum kundër së keqes. Detyra më e madhe është ju japim shqiptarëve ndryshimin e vërtet, fundin e tranzicionit, Shqipërinë e lirive, mundësive dhe mirëqenies për të gjithë, deklaroi kreu I opozitës një ditë pas protestës. Për presidentin Meta, konflikti vetëm në Shqipëri është ai mes kryeministrit dhe shtetit të së drejtës, demokracisë dhe pluralizmit politik. Deklarata e kreut të shtetit vjen në një intervistë për Katimerinin, në një kohë kur majoranca votoi me 101 vota komisionin hetimor për shkarkimin e tij. Dita e dytë e marrjes në pyetje të kandidatëve për SPAK, sot radha e drejtuesës së prokurorisë së krimeve të rënda, Donika Prela. Ajo ende nuk e ka kaluar vetimun, por pretendon kreun e strukturës së posaçme të hetimit kundër zyrtarëve të lartë. Kriza politike sjell rënje të besimit në ekonomi. Sipas raportit të Bankës së Shqipërisë, familjet shqiptare e bazojnë këtë pesimizëm tek të ardhurat që sigurojnë, ndërsa biznesi tek kontratat porositëse në rënje dhe gjendja financiare në përkeqësim. Ambasadori britanik në SBA tensionon marrëdhëniet mes Washingtonit dhe Londrës. Presidenti Amerikan Trump tha se nuk do të bashkëpunojë më me diplomatin, por Theresa May I dha ambasadorit mbështetjen e plotë të qeverisë britanike. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për Ditari në orës 13. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë ndajemi këtu për sot. Unë jam Alba Lishani dhe ky është Ditari në A2 CNN. Për të parë të gjitha videot e Ditarit, klikoni subscribe.